Numri aborteve në vend sipas statistikave nga Instituti për Shëndet Publik është ulur gjatë vitit që kaluam, mirë po vazhdon të mbetet shqetësues fenomeni aborteve jo legale dhe të pa evidentuara. Këtë shqetësim ndan edhe Instituti për Shëndet Publik sipas të cilve këto aborte kryhen në mënyrë jo legale nga ana e mjekëve dhe ginekologëve AM në nivel të mjekësisë primare. Gjatë vitit 2017, numri aborteve të regjistruara në të gjithë moshat ka qenë 4251. Në Maqedoni në nivel vjetor ka prej 4 deri në 5000 aborte, por numri grave që abortojnë në mënyrë të jashtëligjshme nuk dihet. Vlerësimet janë se ky numër është shumë më i madh. Të frikshme janë numrat e publikuar nga disa organizata jo qeveritare, të cilët thonë se nga viti 1972 deri në vitin 2014, në vendin ton ka pasur 1.250.000 aborte. Në klinikën për ginekologji dhe akusheri, për të bërë ky intervenim mjekësor, është e detyrueshme në shkrimi dhe prania e njërit prit. Në vitin 2013, ndryshimet e reja të ligjit për ndërprerje në shtatzanis, kishte ngritur në këmb deputetët dhe organizatat jo qeveritare. Kuvendi i Maqedonisë në qershor të atij viti votoi ligjin e ri për abortin, me të cilin kufizoi këtë të drejtë dhe vendosi sistemin e këshillimit të domosdoshëm. Këtë ligj e propozoi qeveria e udhëhequr nga VMRO-DPMNE-ja, parti e njohur në opinion për shkak të masave të ndryshme për të ngritur natalitetin në vend. Ligji për ndërprerje të shtatzanisë përfshin kushtet në të cilët mund të kryhet aborti, procesi i miratimit, këshillim të patjetërsueshëm, gjop me para dhe përgjegjësitë penale të institucioneve që do të punojnë jashtë kornizave ligjore. Në këtë edicion të Insight flasin Safka Todorovska, kryetare e Këshillit Kombëtar për Barazi Gjinore, Ariana Lili, ginekolog, dhe Lulzim Murtezani, psikolog. Unë jam Azemina Etemi dhe ky është emisioni investigativ Insight. Na ndiqni. Ligji për abortin këtë vit në ditën ndërkombëtare të gruas 8 marsit u gjet lart në listën e revidimit të ministrit aktual të shëndetësisë Venko Filipçe. Procedura është ka fundi, por detajet se çka do të ndryshohet në këtë tekst të ligjit janë anuluar për të ardhmen. Siç u tha, shumë shpejt do të dihet nëse këto ndryshime prekin edhe në këshillimin e domosdoshëm për gratë që dëshirojnë të ndërpresin shtatzanin për çka aktivistët qytetar ishin më të zëshëm dhe dërguan kritika më të ashpra kur miratohej ligji. Zakonisht abortet janë më të shpeshta te femrat në fazën së moshën reproduktive, që do të thotë se që përfshin një grup mosh prej 20 vjet deri 28 janë më të shpeshta. Mirpo ka raste kur kemi edhe në grup moshat më të mëdha, do të thonë mbi 30 vjet, fatkeqësia më e madhe është se abortet janë të shpeshta te mosha më e re, do të thotë te mosha adoleshente, veçanërisht këtu kemi bëjmë me moshën ndër 18 vjeçare. Ние како организирана форма за заштита на женските права, како човекови права, инсистираме и се залагаме да и во законите, и во праксата постои право на самоопределување. Во секоја форма за женските права како човекови права. Еден од тие форми е и прекинувањето на бременоста, која што е кај жените. Правото на самоопределување за своето тело е исклучително право на жената. Së pari mund t'ju them kjo temë e abortit është një temë e cila edhe sot e kësaj dite vazhdimisht është e pakonsumuar, si për opinionin, si për fushën shkencore dhe gjëra tjera. Çështja e abortit tangon pra të paktën atë mentalitetin e femrës, tangon ose prek me fjalë të tjera një çështje shumë të rëndësishme siç është roli i femrës sot në shoqëri, statusi i saj dhe aftësia e saj për vetvendosje, aftësia e saj dhe gjithshmëria e saj në jetën në përgjithësi. Pasojat që mund të jenë nga aborti janë të nduar-nduarshme,
Unë do të kisha thënë që do të nisim nga ajo se duhet ta trajtojmë, duhet t'i trajtojmë së të paktën në fillim, duhet t'i trajtojmë rrethana të cilat sollen deri te ky akt dhe pastaj të gjithë mbas atyre rrethanave edhe të trajtojmë edhe të japim interpretim të asaj se cilat do të jenë pasojat nga aborti, por me që ra fjala do të them që pasojat janë varësisht prej rrethanave dhe varësisht prej moshës të asaj që vendos një gjë të tillë, janë momentale, por janë edhe afatgjate. Ja smetam дека жената треба да одлучува за своето тело, бидејќи е нејзино, но треба и законски да се ограничи. Значи да не може баш она слободна волја сега во 8 месец на некоја да и текне не сакала повеќе, туку така како што е. Тоа е во согласност и со религијата, бар на стариот завет што е и така натаму. Така да сметам дека во секој случај мора да располага со себе и на кој предмет. Тоа стварно беше добро и нашето законодавство како што го предведи, точно во согласност нели и со религијата и така натаму до трети месец на бременост. Е сега прашање то дали е тоа веќе дете или не е, тоа е навистина на научниците и на медицината и така натаму, но затоа што при правење на абортус не ги прават жените затоа што не сака да раѓат или од некој си луксус, нели навистина има жени кои е потребно да имат право да решат. Има такви случаи, нели така? Цилат јан шкачет абортимит спонтан, а духет да трансформуват лиги пара аборте на Република на Македонис. Cilat janë faktorët psikologjik që ndikojnë deri në vendimarrjen për abort? Shkaqet për abort mund të jenë ndryshme varësisht se për çfarë lloj aborti flasim. A flasim për abort spontan ose a flasim për abort artificial? Zakonisht nëse flasim për abortet spontane, që janë jashtë zakonisht shpeshta, janë rritur numër në krahasim prej para 5 viteve e më para. Thonë më tepër janë pyetje kromozomopati të ndryshme, mund të jenë genopati të ndryshme, infeksionet, veprimet e toksineve të ndryshme, ajri ndotur, veprimet kimike, mund të jenë çrregullimet imunologjike, më thonë mos njohja e gjenomit të embrionit nga nëna, ku kemi formimin e antitrupave që e sulmojnë vetë embrionin. Pastaj mund të jenë endokrinopati të ndryshme, domethënë çrregullimet e ndryshme hormonale dhe anomalitë e lindura të uterusit të nënës. Don kjo është sa i përket pjesës së aborteve spontane që ndodhin pa dëshirën e pacientes. Ndërsa abortet artificiale ndodhin me vetë dëshirë, ku arsye tjetër nuk ka, thjesht është vetëm ndërprerje e shtazanisë pa dëshiruar. Zakonut në momentot në Republikën Makedonia, kushto postoi ima nedorečenosti, за кој што и пред да биде трансформиран, го оспоривме. Ние, луѓето кои што од невладиниот сектор се занимаваат со заштита на женските права како човекови права. Во предлогот имаше да жената која што е бремена и сака да ја премине, да ја прекине бременоста, нели, така наречен абортус, да мора на комисиите да отиде неколку пати, заедно, исклучително со партнерот, при што тој требаше да даде согласност да тоа се случи. Инсистиравме тоа да не се состои во законот и сметаме дека исклучително право е на жената да одлучува за своето тело. Лидуваме факторот психологик. Nuk mund të themi vetëm psikologjik, por ato janë një mozaik faktorësh. Dhe në qëse ne fokusohemi të faktorët psikologjik, me të drejtësh pyetja, atër kam të drejtën që të them, duke filluar me ato që me faktorët të tjilë që kanë bëjmë me vedien e femrës e cila vendos të vendos për një akt të tjilë, dhe këtu një faktor psikologjik është ndërlidhet me vedien, bindja e saj se sa do tjetë si nan e aftë për të kujdesur për familjen, dhe në qofse në këtë rast ndodhë që ajo ka dilema, nuk është e përgatitur dhe gjërat të tjera, kjo gjithmonë ushtron stres në mënyrën se si do të interpretoj, në mënyrën se si do t'i qaset, abortit. Dhe kjo do të thotë që ka edhe rastet të tjera të cilat po ashtu ndërlinën me faktorët psikologjik, është momenti se sa një person, një grua është psikikisht stabile, qarë moshe ka, qarë ka problemet të saj, dhe në përgjithësi, sa është ajo e sigurt në veten e saj. Ja se pak mislëm dhe ka dhe zhenja të treba do të qitalit, та способна да го чува тоа дете или
A денешно време тешко некако. Зави се, а кој како? Јас имам три деца, мене дома ми се. Со закон. Со закон, затоа што жените можат некој пат под влијание на семејството, под влијание на другата страна, нели, на машката страна, да убедува или да оценува. Вака, ако е со закон, секој малце ќе се размисли на тој чекор. Пошто сепак тоа е зло. Цила манира абортимит është më pak e rrezikshme për femrën, a mungon edukata seksuale në Maqedoni? Dhe a është vetëm faktori psikologjik shkaku i abortit apo ndikojnë edhe faktor të tjerë? Të ne është trendi aborti klasik i cili bëhet me anë të anestezionit të përgjithshëm, bëhet me kiretash, në faktikisht me eksplorim instrumental të kavitetit uterusit. Kjo është një intervenim jo dhe i rrezikshëm, jo dhe pak i rrezikshëm, që në tëtë se mund të vetë intervenimi cilë komplikimi tjera, që të si komplikimi shpesh mund tjetë, do me thonë, perforacioni i uterusit ose përcikje e murit të uterusit, ku mund të shkaktoj pasoja të cilë në lidhen mandej me mos mundësin e ngjelje shtazone në vitet kur do të pacientja do të ketë dëshirë, për të mbetë për shkak se në to raste mund vjerë dheri të humbja e uterusit. Zakonisht në perëndim përdoren tabletat që të janë legalisht të regjistruara në fondet e tyre, të së tene për fatë keqë ende nuk janë të regjistruara, do me thonë forma terapeutike ose medikamentoze e abortit. Ona shto vësushnës se odluqua za ženata i slučuvanjata i okullu abortusot, институциите на државата, односно државата, да го воспостави во образовните форми, за да може уште од мали нозе девојчињата, девојките, жените знаат и учат за заштита од несакана бременост и репродуктивните права. Тоа го прават. Ние, како организирана форма, Национален совет за родова равноправност и SOS линија за борба против секако вид родово базирано насилство и семејното или домашното насилство, влијаеме и се залагаме. Но постојат организирани форми, како што е организацијата ХЕРА, кои што па исклучително ги прави и обуките и влијае во креирањето на политиките за оваа област. Faktorët psikologjik janë ato të cilët reflektojnë edhe faktor ekonomik, edhe faktor të edukimit dhe çdo gjë, sepse çdo faktor që reflektohet në gjendje shpirtërore është faktor psikologjik. Me siguri se ajo gjendje shpirtërore e cila detyron, e cila e kushtëzon për një sjellje të tillë, kjo gjendje psikologjike është e tmerrshme për të dhe vazhdimisht e ngatruar dhe të themi e ndërthurur me mosbesim, me depresion, me pasiguri në jetën e saj dhe normalisht me ato që shpeshher pavësia, në qofse sidomos kur flasim për abortet të moshës së hershme, në rini, në adoleshencë, me siguri që është në pyetje edhe frika nga ajo se çka do ndodhë me të, dhe një faktor tjetër psikologjik i cili është pasoj e sidomos në raste kur abortet janë për arsye të fshehjes, do me thonë të mbahen të fshehur ato gjërat. Të abortusot, jas mislëm dhe ka ženata treba sama da odlučuva. To što nekogaš e bolna, ako ima povejke deca, не може да ги одгледува, нема финансиски средства, тогаш сигурно ќе се одлучи за абортус. А тоа државата може да даде закон, ама проблемите на жената, на фамилијата не ги решава со тоа. Па, мислам дека сама треба да решава. Меѓутоа денеска тоа веќе деликвенција стана кај малолетните и мислам дека пак некако треба да се заштитат тие од државата, или сепак мислам дека нешто треба да се преземе. Пошто го видовме овај случај со девојчињата, на вистина е страшно, мислам, за ова време денеска. Меѓутоа, и они немаат валјда да спас. Тоа треба едукација уште во школу за децава, за земање против тоа нешто. Или сепак, мислам дека треба и малце и државата, малце и свеста на децата да проработи. Мислам и на жените воопшто. Не е тоа само сексуално задоволство, меѓутоа тоа носи последици. Така мислам.
Чфар резиќе сијел аборти дhe амос ndoshta резикоите дhe репродуктивитет и фемрар. А është në nivel informimi фемраве në vendet rurale rreth shtatzanisë pa dëshiruar. Si reflekton kjo në gjendjen psikologjike të femra dhe a mund të jenë pasojat afatgjate? Pa që thamë pare, si nëse bëhet me ante intervenimit klasik, çdo intervenim sjell rreziqe në vete, shkaku se mund të bëhet dëmtimi i murit të mitrës ose uterusit, ku nëse ky dëmtim bëhet në afërsi të endve të mëdha të gjakut, atëherë detyrimisht duhet kryhet histerektomi, e cila quhet një metodë ose intervenim ku largohet uterusi në përgjithësi dhe kështu femra në moshën më të re ose reproduktive mbetet pa organin kryesor i cili është bartës i shtatzanisë ose mitrës. Nije osobeno vo rabotata ili ona što značat aktivnosti za obrazovna forma na жените во последните неколку години работиме во руралните средини. Тоа не значи дека пак во урбаните средини ја решен проблемот и сите девојки, млади или млади жени го знаат проблемот, но работиме повеќе во руралните средини за да можеме да го кренеме процесот на сознание за заштита на своето тело и да ги согледаат состојбите со она како за репродуктивното здравје и за заштита на од несакана бременост. Гјенја психологике пара абортит, гјат абортит дhe пас абортит, домаѓам ту кеме три периода, три фаза, është të them, është mjaft tronditse për njeriu dhe do të reflektohet te personaliteti i nanës, por duke pak parasysh rrethana të ndryshme. Her pas her mund të ndodhë që ato që përmenda më herët, pasojat mund të jenë shumë të mëdhaja dhe afat gjate, por ndonjëherë ka raste kur çështja e abortit nuk lën pasoja të prekshme, të dukshme në personalitetin, në jetën shpirtërore të asaj që vendos në gjë të tillë. Po zhena ta kur punoletna treba në sama da se odluç. A është e njoftuar gjinia femrore mjaftueshëm rreth mjeteve kontraceptive? Çfarë thon organizatat jo qeveritare? A duhet të ketë ndryshime në ligjin për abortin? A do të ishin një zgjidhje propagandat edukative dhe një debat më i gjerë shoqëror? Aborti nuk është mjet kontraceptiv dhe nuk është mënyrë e planifikimit familjar. Do të thonë, sot ekzistojnë një numër i madh i mjeteve kontraceptive, të cilët u preferohen trejave, shkaku se këto mjetet kontraceptive veç se mbrojnë nga shtatzania e padyshiruar kanë plus edhe efekte tjera pozitive për vetë organizmin e femrës. Thonë çdo femër e cila paraqitet te ne kërkon këshill, ne këshillojmë që të përdore njëna nga mjetet kontraceptive e cila do të jetë më e përshtatshme për organizmin e asaj, kuptohet që para dhënjes së këtyre kontraceptive ose kësaj terapie duhet të bëhen analiza detalizume që të shifet se pacientja mos të ketë ndonjë veprim negativ nga vetë kontraceptivi. Nëse s'ka atër u preferon, u jepen dhe i marin, kështu që më thonë bëhet pengimi i shtazanisë për dëshiruar. Sikurisht може да биде подобар законот, според тоа за нас е да се изготви, значи во креирањето на политиките, да ги согледаат состојбите во нашата земја, потоа да влијаат на одредени промени во креирањето на политиката и креирањето на новиот што би бил закон за абортусот и да ги согледаат состојбите и во поразвиените земји, бидејќи Република Македонија, иако се смета за земја во развој, по моите согледувања, по моите сознание, по она што всушност ги знам жените во Република Македонија и вопштата слика за образованието на жените, треба да имаме и нова форма во која што вистинската слика, вистинското место на жените ќе се постави на правото ниво. Кусасим пар абортин на предиси. Ајо че не дуат да дим, ашто се си мунти, чвар маса, чвар стратеги не дуат продолин на функцион та превенционит, на функцион та парандалимите кседу курије, ве преди ја шумелет, фактикиш
bas modeleve të perëndimit, shteteve të perëndimit, dhe ne shumë leti kemi ato modele që ti zbatojmë mjedisin tonë, ndërta janë për shembull propagandat edukative, fushatat edukative të parandalimit, mjetet kontraceptive, tematikat të cilat kanë të bëjnë me faktorët që mund të devijojnë sidomos vajzat në periudhën e adoleshencës dhe shumë të tjera të cilat i prekin, të cilat janë duhet të jenë të dedikohen edhe sidomos në periudhën e adoleshencës dhe pubertetit, edhe të vajzat dhe të djemt, dhe njëkohësisht këto tematika duhet të trajtohen edhe në bashkëpunim me prindërit. A mos ndoshta abortet vijnë nga informimi i dobët i popullatës? A duhet kushtuar më shumë vëmendje në edukimin e fëmijëve në përshkollat të mesme? Pra ka debate të ndryshme se a duhet apo jo në përshkollat të vendoset ora e edukatës seksuale. Vetëm që të shmangemi këtyne problemeve me këto abortet të padëshiruara, të cilët vijnë vetëm nga mos dija dhe nga mos informimi adekuat, ose ndodhin dhe pastaj kërkohet zgjedhje që dënjerë mund tjetë edhe zgjedhje vonshme, ku angazhohen, mënyra tjera të veprimit ose të ndërprerjes asaj shtazanie. Pra të rritë duhet të din, duhet të lezojnë ose duhet të ndjekin, tash ka dhe në për internet e ka sajtet ndryshme ku mund lirisht t'i vizitojnë, ka sajtet mera ku i orientojnë se si çfarë duhet bëhet që mos viderit e abortet. Mirë po në përshkolla është më smerit flitet për këto tema që është moshën më të re. Ako vë Republika Makedonia, od vkupni od broj në zapishani studenti në univerzitetite во Република Македонија. Со 10% поголем е бројот на женската популација од машката популација на запишани. Од дипломирани истиот процент се задржува, па дури и до магистерските и докторските титули. Тоа значи дека женската популација во Република Македонија е образована, е умна, е квалитетна, но во оваа форма на здравието, особено на младата популација, на оние од 7, 8, 9 одделение во првите години на средното образование и нормално понатаму треба да има работилници, треба да има и образовни форми, на зависност од нивото, но особено, по мене, треба да се стави точка, односно да се сврти вниманието, да се свртат активностите кон оваа најмлада популација, каде што всушност се појавуваат и аномалиите. Докурија абортите është важдимишт е па консумуар дhe важдимишт është тем актуале. Por, ајо që është e vërtetuar, e ndëruar është факти се në qovë se institucionet, në qovë se shkolla, në qovë se institucionet përgjese ka një trajtim shkencor, në qovë se ka një trajtim të parakohësht, në qovë se organizohen debate, organizohen punëtorit të cilat ka të bëjnë me vetëdijesimin e femnës për rreziqet dhe për stresin dhe gjërat ndryshimet eventuale gjatë abortit, me siguri se rezultatet do të jenë të dukshme. Cilët janë faktorët psikologjik që çojnë drejt një aborti të qëllimshëm? A i këshillojnë mjaftueshëm ginekologët femrat para se të sjellin vendimin për abort? Në që se flasim për abort të qëllimshëm, sidomos në raste kur arsye shkaku është për shkak të azam, për shkak që të dhunimit, dhe gjëra duhet të ngelin fshefsi dhe nuk ka guzim vajza, femra që t'i shprehë ato familje dhe gjëra të tjera, për shkak të një lloj të themi adrenalinës të pakontrolluar, apo nëse flasim për abort të llojit të themi të detektimit ndonjë çrregullimi gjenetik, çfarë është situata? Nëse flasim për një abort thjesht për arsye se njeriu, vajza, femra nuk e vlerëson veten e saj se është aftë për të kryer rolin e nanës. Domethënë në të gjitha këto situatat kemi gjendje të ndryshme psikologjike. Fillimisht është pak delikate. Fillimisht një herë mundohemi që ta pyesim se a ka shanca që mos ta abortojë, domethënë që ta përcjellësh atë tani deri në fund. Është pyetje e parë se unë besoj se çdo ginekolog është kundër abortit, si qëllimi jonë është edhe detyra jonë është për tjetër diçka jo për abortë. Kur e shohim se nuk ka mundësi, atëherë i detyrojmë, faktikisht nuk i detyrojmë, po i udhëzojmë mënyrën më të mirë që të kryhet aborti në mjete spitalore, në kushte legale, ku do të jetë, domethënë, intervenimi i bërë nga ana e profesionistit që mos lejë pasoja të ajo femën të ardhme. Rekomandimi im, përgjigjen pyetjes tënde, është të krijojnë gjatë përvojës femrat, vajzat,
Dhe mos flasim vetëm për femrat dhe vajzat, sepse kjo është një problem i cili takon të gjithë gjinit, mendoj të dy gjinit, apo dhe gjithë shoqërinë. Nuk është vetëm problem aborti, problem individual, dhe ashtu duhet të trajtohet. Problemi i abortit është një problem i cili përfshin shumë çështje, siç janë sociologjike, ekonomike, shoqërore dhe gjëra të tjera. Megjithatë, më kryesore është ajo që ka të bëjë me respektin e personalitetit të gruas. Dhe unë them kështu, çka mund të japim sugjerime, rekomandime. Gjatë përvojës, gjatë edukimit, vajzat në përgjithësi dhe femrat duhet shpeshherë të krijojnë veten e tyre, ne i themi psikologji, të krijojnë një mekanizëm që quhet detektor i analizave të informacioneve, detektor i cili ose një mekanizëm i cili do të mundësoj atyre në mënyrë kritike të pranojnë gjërat. Mos të mbështeten vetëm në emocionet, mos të mbështeten vetëm në atë që është eufori dhe që është hormonale dhe gjëra tjera, por zakonisht, paralelisht me jetën e tyre biologike, t'i kushtojnë rëndësi edhe të menduarit kritik, aftësisë të tyre për të rezonuar. Sepse, të themi, në qofë se një vajzë ka të zhvilluar këtë aftësi të menduarit kritik, jo aq lehtë do të bëhet viktime shumë mashtrimeve, manipulimeve në jetën e saj. Dhe duatëm, këto gjëra zhvillohet, këto shkatësi, për t'i pranuar gjërat në mënyrë kritike, zhvillohen gjatë jetës në shkollë, me leximim, me zakonisht duke përcjellur informacione, duke parë lajme, duke analizuar dhe kështu me radhë, mund të krijohet një bindje tjetër, që faktikisht para se të veprojë të mendoj, dhe të mos të ndodhe kundërta, të veprojë dhe pastaj të mendoj. Ne kontaktuam edhe me Ministrinë e Shëndetësisë për t'u informuar për propozim ligjin e ri për abort, që është në shqyrtim e sipër nga Ministria e Shëndetësisë, por ata nuk u prononcuan derisa ligji të merre epilog përfundimtar. Pavarësisht që ligji e njeh të drejtën e gruas për të vendosur vetë mbi kohën e riprodhimit, ende ndërprerja e shtatzanisë në disa pjesë rurale të Maqedonisë lidhet me moralin dhe nderin. Aborti është i justifikueshëm vetëm kur shtatzania kërcënon shëndetin e gruas ose fëmijës. Arsyeja e thjeshtë se pse nuk dua të bëhem nën është e pamjaftueshme. Në shoqërinë tonë vlerësohet lart virtytet e amësisë dhe gruaja rrallë definohet si qytetare e zakonisht si qenie seksuale riprodhuese. Duke par gruan vetëm brenda rolit të paracaktuar të nënës, çdo lloj refuzimi i amësisë cilësohet si një devijim nga roli i vërtet i saj. Shoqëria jon ende vendos kufizime në atë që një grua mund ose nuk mund të bëjë me trupin e saj. Jemi në kohën e vështirë të lulëzimit të çlirimit të seksualitetit. A duhet mësuar edukata seksuale në shkolla apo në familje? Këto dhe pyetje të tjera ngrihen sot në shumë qarqe akademike, pedagogjike, sociologjike dhe psikologjike. Ishin këto shqetësimet e bashkëbiseduesve tanë në këtë emision që realizuam dhe si konkludim, mund të themi se nëse edukimi seksual, kujdesi mjekësor parandalues dhe aksesin ndaj kontraceptiveve do të jenë më të mundur, atëherë me siguri që gjithnjë e më pak gra në shoqërinë tonë do të kenë shtatzani të padëshiruara. Si rjedhoje dhe nevoja për të bërë aborte, me siguri do të ulet. Ky ishte Insight të nderuar shikues. Deri në emisionin e radhës, mirëmbetje. You